Presidentja e Kosovës Evjosa Osmani të martën ka zhvilluar një bisedë telefonike me homologun gjerman Frank-Walter Steinmeier. Osmani dhe Steinmeier kanë diskutuar rreth antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ajo theksoi rëndësin kritike për përfundimin me sukses të këtij procesi. Sipas Osmanit, nga ky antarësim do të përfitojnë të gjithë qytetarët e Kosovës. Sipas saj, antarësimi i Kosovës nuk do të ishte vetëm një fitore për të drejtat e njerëzit në Kosovë, por edhe një fitore për kontinentin evropian dhe vlerat mbi të cilat ai qëndron fuqishëm. Deri më tani, Kosova nuk është futur në agjendën e mbledhjes së Këshillit Ministror të Këshillit të Evropës.